Tani, të gjithë ankohen, edhe në Francë, që është i vënd ku i abin gjuhës një rëndësi tjerë zakonshme. Ankohen që gjuhë e tyre është në rezik. Po gjuhë e Shqipë është realisht në rezik. është në rezik nga humbja e vazhdushme përshkak të mungesës së përdorimit të saj me korektësi dhe pa tjetër edhe përshkak të boshlogjeve që janë krijuar në vite kur gjuha u hoq fare. Ne rikthyem gjuhën Shqipe edhe në nivelin e gjimnazis, si ishte fare, u hoq. Ndërkohë që me këto mbrokllat që keni ju në përxhepa, që tani keni fut në përxhepa, edhe unë xhepe kam, me këto SMS-rat e WhatsApp-et, këto shkurtimet e PZ për Zotin, e këto gjitha, krijohet një tjetër komplet kulturë komunikimi dhe kjo është arsyeja që gjithë, edhe thashë edhe Franca, nuk po llogarisë tjerat, janë të shqetësuar se çfarë ndodh me gjuhën në brezin më të ri. E po të shikoni, në shumë vënde shumë zhvilluara, ka probleme me gjuhën në provimet e universitetit, kur shkruen provimet. Kështu që, mendoj, por, nga anë tjetër, gjuha së është vetëm gjuha në vetë vete, pra nuk është qështja se humbet drejtshkrimi. Qështja është që të kurja gjuhës është kurja trurit. Është kurja aftësis për të menduar edhe aftësis për të gjykuar pastaj. Nuk është thjesht qështje se qëfar do pësoj gjuha, qështje që pëson truri. Nga në tjetër letërsia, i mjeki mirë është një humanist, edhe një humanist që nuk ka një uri për letërsin, shumë e vështirë. Thjeshtë se më të rohë që i vëmëndjen si ndërhyrje. Kështu që u mendoj që këto janë lëndë cilat, jo vetëm që duhen, por janë lëndë që edhe pra që orë sa janë pak, naturisht nuk mund të shtohen në pikën që të bëhet sikur gjithë do dalin në gjuftar apo mësus letërsie, por është mirë që edhe jashtë orëve, parësisht se do bëhesh mjeke, të vazhdosh të kesh vëmendje për letërsinë, të vazhdosh të konsumosh letërsinë, sepse të ndihmon edhe në mjekësi, sepse nuk është vetëm çështja e njohurive për organizmin e njerëzit, por është diçka më shumë se kaq, pa të cilën mjeku nuk është kasap. Nuk është kasap që po trajton organizma të gjallë që i përkasin botës kafshëve. Që dhe aty prap duhet një nivel i caktuar humanizmi. Unë jam i bindur që ata që vrasin qenë në rrugë s'kan bërë asnjë orë letërsi në jetë. Ndërkohë që dikush që ka bërë orë letërsi në jetë nuk vret qenë në rrugë. Dhe për ta mbyllur me diçka që vjen dhe rivjen vazhdimisht. Pyeti një djalë që çfarë strategji keni ju për të frenuar njerëzit që të largohen dhe tani kjo është temë shumë delikate dhe është temë shumë e ndjeshme. Por janë disa gjëra që si gjitha gjërat e vërteta duhen thënë edhe kur nuk janë
shumë të pëlqyeshme. Faza historike që kalojmë ne, dhe jo vetëm ne, po shumë vende, është e tillë që kjo është i prirje që nuk ka strategji dhe nuk ka forcë që ta përmbysi në një kohë të shkurtër. 3 vjet, 4, 5, 10 po të doni, janë shumë në jetën e njeriu, po janë një kohë shumë e shkurtër në jetën e një vendi. Ne i shohim vendet e tjera me shumë admirim dhe duam të bëhemi si ata. Por kur gjykojmë për vendin ton dhe kur gjykojmë për veten ton, ne harrojmë se nga vijnë ata. Dhe me drejt s'kemi durim, sepse njeriu një jetë ka, dhe me drejt një 20 vjeçar që jeton në një situatë vështirë, thotë po mirë, dakord, ky proces do 10 vjet, do 15 vjet, do i po unë që do bëj, do pres 20 vjet, kur unë e kam Gjermanin dyër larkë, pse do pres? Dhe realisht, është në drejtën e vetë ta mendoj këtë gjë, dhe është në drejtën e vetë ta bëj këtë gjë, nuk, se për fatë mirë nuk jemi më në Shqipërinë ku ishim kështjela buzë Adriatikut që asë nuk linde njëri të hynde, asë nuk linde njëri të dilte, dhe ka nga tjetër, dhe ka nga tjetër, a i progres që ne kërkojmë, nuk është diçka që vjen se dua unë që të vijë, por është diçka që vjen me shumë përpjekje, me shumë durim, dhe me shumë vendosmëri. Këtë që ne diskutojmë sot, e kam pasur problem të gjitha vëndet që dore nga komunizmi, dhe sot e kam problem vëndet brënda Bashkimit Evropian. Po të hidhi një sy për kuriozitet Portugalis. Portugalia është vëndet Bashkimit Evropian. Dhe ka vite që është në Bashkimit Evropian. Portugalia në periudën e fundit, 3-4 vite dhe fundit, është pranohet botërisht që ka pasur suksesin më të rëndësishëm ekonomik. Të dini çfarë problemi ka Portugalia? Njerëzit që ikin. Dhe është bërë shumë shqetësuese. Deri sa qeveria ka futur disa masa që ne nuk i bëjmë dot, se nuk i kemi ato mundësi, me pagesa, me bonuse që njerëzit kthehen, dhe tendenca nuk po ndryshon. Dhe kjo vjen si rezultat i faktit që jetojmë një botë shumë më të vogël se ç'ishte përpara 20 vjetësh apo 30 vjetësh, në sensin e shpejtësisë komunikimit dhe në sensin e mobilitetit. Dhe njerëzit lëvizin jugu Italisë. Dini kush është problemi më i madh që ka Italia nga Roma deri poshtë, nga pjesa, po themi, pak më poshtë Romës dhe deri poshtë në jug? Lajmi më i shpejt në celularin tënd.